Kiara ka vendosur të uroj ditën e verës me një fotografi me Luizin ku shihen duke shkëmbyer një puthje. Mirë po vëmendjen e ka marrë një gabim në urimin e saj. Kiara ka uruar ditën e verës duke shënuar si datë muajin prill. Gëzuar ditën e verës 14/4 i shkroi ajo ku numri 4 simbolizon muajin prill dhe jo muajin e 3 marsin në të cilin shënohet dita e verës. Por më njëherë Kiara e ka fshirë postimin duke e ripublikuar me datën e saktë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.